Shteti Shqiptar nderoi presidentin e 6 të Republikës së Shqipërisë, Bujar Nishanin, I cili u nda nga jeta në 29 maj. Kryetari I shtetit Ilir Meta, kryetarja e kuvendit Nikola, përfaqësues të qeverisë të opozitës, deputet demokrat të cilët e kanë pasur koleg, si dhe ambasadorët e akredituar në Tiranë, bën homazhe dhe vlerësuan trashëgimin politik e institucionale të ish-kryetarit të shtetit. Bujar Nishani punoi me përkushtim të rrallë në mbrojtje të kushtetutës. Ai ishte I vendosur dhe angazhuar për ndërtimin e shtetit të së drejtës. Si president I zgjedhur në 100 vjetorin e shtetit shqiptar, ai mëshiroi këto parime duke imponuar respekt të të gjithë kolegët e bushtetasit e huaj. Në homazhe morën pjesë edhe politikanë nga Kosova, Maqedonia e Veriut e Malizi, si dhe të gjithë ish-presidentët shqiptar. Po them që ka qenë një president I mirë, njëri I përkushtuar për zyrën. Njëri që ka luftuar për të zbatuar kushtetutën. E mbaj mend ditën kur I kam dorëzuar detyrën 24 korrikun e vitit 2012. Natyrisht është dita për të shprehur ngushëllimet për familjen dhe I let I qoftë dheu, u pref të paqe. Ne nuk kemi qenë në të njëjtën kohë president të vendit, por kemi qenë kohën e bashkëpunimit për çështje të caktuara dhe ndjeni vetën me privilegj se kam njohur një njeri cili ka qenë vërtet në një mision fisnik. Ceremonia shtetërore për Bujar Nishanin bashkoi socialistët e demokratët, të cilët vlerësuan ish-presidentin, por as ky moment humbje për skenën politike nuk bashkoi Partinë Demokratike. Pasi të dy grupimet që janë sot në partinë më të madhe të opozitës, u kujdesën të zgjidhin orare të ndryshme për të bërë homazhe. I ke një copë se historie të vogël politike të një burri turt, një burri të qetë, një burri që lëshonte vetëm sinjale paqeje dhe mirësie. Do ruaj gjithmonë respektin për Bujar Nishanin, kundërshtar, po natyrshëm edhe një personalitet, do ta quaj unë, një respektuar që erdhi nga fusha ushtarake. Në mesditë arkëmorti me trupin e Bujar Nishanit u nis drejt Varrezave, ku do të prehet ish-presidenti I Shqipërisë.